Zhvillimi i turizmit në Gjirokastër dhe prania e një numri në rritje vizitorësh po e kthen ndotjen akustike në një shqetësim për ecurinë e një turizmi cilësor në qytetin e Gurt. Administratorët e bizneseve turistike, kryesisht bujtinave dhe hoteleve, ngren shqetësimin e zhurmave që krijohen gjatë orëve të mbrëmjes. Gjatë një takimi të zhvilluar, ata kërkuan respektimin e standardeve ligjore në funksionimin e bareve dhe lokaleve, si dhe evitimin e ndotjes akustike. Akomodoj një numër të caktuar klientësh, të cilët janë të gjithë të huaj, pothuajse. Dhe shqetësimi im i madh nuk është muzika e lartë, është zhurma në rrugë, bërtitjet janë të gjitha, deri dhe borit e makinave janë zhurmë, zhurmat shumë të shqetësuese. Kam hapur një biznes restorant dhe 6 dhoma hoteleri. Kam vetëm 5 ditë që kam hapur restorantin. Ambientet zhurma futet brenda ambienteve të mia të restorantit. Klientët janë të shqetësuar, unë gjithashtu ndihemi shqetësuar. Kërkojmë një rrugë të përbashkët që të gjithë të përfitojmë nga turizmi. Gjirokastra po regjistron një rritje të vizitueshmërisë, kryesisht nga të huajt, ndërsa turizmi është kthyer në sektorin kryesor të zhvillimit të ekonomisë lokale.